E marta është ditë tregu në Gostivar dhe kjo i sjell gjallëri jo vetëm hapësirës ku organizohet tregu, por tërë qytetit. Shitësi dhe blerësit sot qanin hallet e sfidave të mbijetesës. Kujtojnë se në të kaluarën gjithçka ka qenë më lehtë dhe si po ikim vitet, çdo gjë po bëhet më e vështirë. Migracioni masiv e ka ulur dukshëm fuqinë blerëse, andaj dhe numri i vizitorëve në treg bashkë me fitimin është shumë më e vogël, thon tregtarët. Konsiderojnë se çmimet janë të arsyeshme për shumicën e produkteve, por se xhepat e qytetarëve janë të cekët. Ndonë se të zhgënjur, shpresa se deri në fund të ditës mundi i tyre do shpaguhet, i mban ata aktiv para mallit të ekspozuar, por qëndrimi në të ftoht, patjetër që paraqet vështirësi shtesë për ta. Njerëzit që hajshin, që pishin shku ngur vet. Politikanëve tonë të tregojmë se i qu njerëzit edhe tash derina vet këtu në pleqet. Vetëm që ata të tregoj se s'ka më këtu kur gjo. Tu gjina, a i që mbet. Që tu. Ishin pak mërgjimtarë, ta levizi puna pak... Po, levizje ka, po mes qonë ato në nuk kemi jetë këtu. Ato i bjen parët edhe vetëm i lanë parët edhe shkojnë. A ne qerët këtu vetëm gjinë dhe na ta kalujmë ditën. Me fitu, me di dorë, vetëm mund të bësh i dare mos vdesësh për bukë. E, kur vinë njerëzit, a shtyjen pak për çmimin? Po shtyjen se qaj që i ka blenë, qaj që i s'ka qëllon rrugën e vetën e... S'ki e shabë bëbo që. Ama mirë është, ka njerëzit, livizin. Tani që ishin pak mërgjimtarët, a patët pak punë më tepët? Po patëm. Sa shkun pak, pa ajni ka pak, nuk është pa heqë. Konsumatorët shprehen kushjend për mundin që po japin tregtarët deri sa i nxjerrin prodhimet në treg, andaj konsiderojnë se çmimet janë reale. Pavarësisht se të ardhurat e popullatës vendase nuk korespondojnë me nevojat reale për të furnizuar me këto produkte. Por jedhoja ta zgjedhin për të furnizuar vetëm me gjërat e domosdoshme. Dhe fajin për këtë situatë, sipas tyre e ka zanafillën atje ku e kanë të gjitha problemet, tek politika. Të vetmit që nuk ankohen për çmimet dhe standardin në vendin ton, janë qytetarët që kanë të ardhura mujore nga vendet e zhvilluara. Disa gjone a jonë mahir, disa shtrejnë tjonë, për li gjone, speca e ato, 150 dinar, 1 kile, 3 speca. Po të shti, në ajë si ka pronë, ka vinë, qish vinë, Juve, ka më rejnë gjepi? Po, bere qatë versën, unë e jam pensioneri për jashtë, unë nuk kumë problem. Gjem t'i kumë këtu, nëjpë një t'i kumë këtu. A një nëjpë punon, që t'i ke komunë në letë, si merë nëjë 300 euro, po si dalin për pelenë atë solë, shë bi. Jo dila tjera, struja shtrejnë, ta jo shtrejnë, se të la gjonë, Shmimet e te për jonë, te prajnë jonë. Dhe një portokal, dhe një mandolin, pastrëm, kivi, kompira, qashtu. Ma mrejnë gjepi, a? A, pa, na i mrejnë, a më dhe njërë folin vetë me vefte, për në ka përcem, frejkë. Si pensioner jonë, për ne jonë shtrenta. Për ata që i kanë rogat e mira, pensionet e mira, normal se nuk janë shumë, po. Për ne si qytetar pak me rogat ma të thjeshtë, ma të dota, janë mjatë shtrenta. A vjen puna shtyjen i pak për çmimin? Po shtyjemi sigurisht, po është të kohë, nuk ka lëshime, qaj çmim që është, qaj është. Jo, dhe ta kanë drejten e vetë, se ka hip gjdo gjohë, është rritë gjdo gjohë, mirë po. Kjo është, s'kemi qka prej kësaj lëkure nuk dilet, si do mos për penzionerët është një katastrofe marë. Po se di si me thonë, si përshi gjithmonë, kështu kanë qenë këtu për herë. Por gjohat që të marrë dhe shpesa di shka edhe kur gjohat? Po qmimit sigurisht në të nalte, nuk jenë bashkë, posh, me standartin si ka, ma herësh. Një nuk në dukën të larta, normal janë qmimet. Dhe si zakonisht është moshe e tretë që në mënyrë permanente viziton tregun e qytetit dhe në kontinuitet ndjek ofertat, duke ruajtur kështu edhe traditën e vizitës në treg. Në anën tjetër, vlerën e tregut në masë të madhe e kanë zbehur, numri i madh i marketeve që janë hapur në Gostivar, por edhe tregjet e vogla që i ke gati se në çdo cep, e që për çdo ditë ekspozojnë mall të freskët me çmime të arsyeshme.